Një person është arrestuar nga policia e Fierit para godinës së prokurorisë pasi akuzohet se ka kundërshtuar dhe ka tentuar të godas prokurorin e Fierit Eglantina Shehu. Avokati i mbrojtës, pasi ka takuar në paraburgim të policisë së Fierit Arben Myzeqaren, e ka cilësuar ndalimin të palishëm. Akuzohet për rënien 316 dhe 22 të kodit penal, që do thotë ushtrim dhune në tentativë ndaj prokurorës, këtu shkelu procedura penale, sepse në rrethana të tilla prokurori Fierit nuk ka të drejtë të veprojë për një prokuror që është brenda institucionit të saj. Nga ana tjetër, prokurori Eglantina Shehu është paditur nga një afërm i të ndaluarit për fshehje të provave për një konflikt pronësie. Sot e kanë arrestuar për një konflikt me Eglantina Shehu. Eglantina kush është? Është prokurore rregullisor Fier. Që kanë shumë për çështje të pushuara zonja Eglantina Shehu me mua, me Arbenin, me shumë veta të tjera. Arben Myzeqari u përplas me prokurore në procesin gjyqësor për një pronë të cilin 51 vjeçari pretendon që ja ka bler shtetit, por që më pas ka përfunduar në dyert e gjykatave pas konfliktit me ish-pronarin.